Në kryetari i Partisë së Lirisë Petrit Vasili ka publikuar pamje nga procesi numërimit të votave në bashkinë e Kuçovës. Vasili vuri në pa disa shkelje ligjore dhe tha se zgjedhjet e 14 majit ishin vetëm një rëmbim mafioz. Në bashkinë e Kuçovës ka qenë vërtet një proces kriminal, antiligjor, më i shëmtuar që mund të jetë vërejtur dhe jetë parë ndonjëherë në zgjedhjet shqiptare. Ku do të shikoni që pikërisht tavolinat e numërimit, ku mund të qëndrojnë vetëm disa persona që ligji i përcakton, është një bujurdi, një badërdi, drejtorësh bashkie, specialistësh bashkie, kandidat për këshilltar, të gjithë njerëz të pa autorizuar që s'kan asnjë drejtë, janë as 50 metra larg këtyre vendeve ku numërohen, janë aty që bëjnë presion, krijojnë kaos për të krijuar të gjithë mundësitë për përvetësimin, rrëmbimin dhe tjetërsimin e votës. Ai i bëri thirrje organeve të drejtësisë të reagojnë sa më parë dhe të dënojnë krimet zgjedhore. Këto fakte janë tashmë pronë të gjithë shqiptarëve, të cilët janë aty dhe po kërkojnë hesap drejtësisë që të funksionojë. I bëj thirrje drejtësisë shqiptare. Të mos vonohet më asnjë çast. Çdo vonesë e bën bashkëfajtore, e bën bashkëpërgjegjëse dhe bën bashkëkomplotiste me Edi Ramën dhe qeverinë në shkatërimin e demokracisë dhe pluralizmit në Shqipëri.